Sipas shenjave që po shohim, duke filluar nga rrethimi dhe degëve të hedhura, përtej këtij teli rrethimi, duket se kemi arritur në njërin prej parcelave më të afërt të kësaj zone. Në krahun tim të majt, shohim disa rrënjë të mbetura dhe kjo tregon që kultivuesit kanë krahasitur pjesën që ka qenë e kultivuar në këtë zonë. Gjithsej këtu me sy të lirë mund të numërojmë rreth 10 rrënjë. Duket që kjo zonë që kultivuesit kanë zgjedhur është një zonë me bimësi të dendur dhe të lartë. Ne do të vazhdojmë të ecim për të gjetur dhe gjurëm të tjera të kultivuesve. Si që shohim, këtu kemi arritur në fundin e një parcele të cilët kultivuesit kanë arritur të mbledhin tashmë. Gjurma e parë që shohim, kundan kufirin e një parcele të re, është kjo rjet e rën, dhe po të provojmë të kalojmë në anën tjetër, do të shohim që do të arrim një parcel tjetër e cila është ende e pakorur. Gjurma e parë që arrim të shohim është kjo vasket e cila është e lënë në këtë terren. Po ashtu dhe disa dëreza të lëna pak më tej kësaj vaskete. Do të provojmë të ecim ende mes kësaj bimësie të dendur. Dhe duke që kemi arritur në një parcel e cila duke që është cannabis sativa. Teksa ecim përmes kësaj parcele, gjurëm të tjera vazhdojmë të shohim ende, janë disa produkte që nevojiten për shërbimin e kësaj bime narkotike. Kjo duket që është një element kimik në përbërje hekur, magnez dhe zinc. Po ashtu shohim edhe një produkt tjetër, i cili po ta lexojmë vëmendje, në etiketën përshkruese tregon se është një ple ushqyes për bimësi. Duhet që ka ardhur fundi një parcele e cila është kultivuar dhe me bim mjaft të zhvilluara. Me një sy të lirë duket se mund të jenë rreth 60 rrënjë bime narkotike.